Publicisti Kim Mehmeti ka analizuar raportin e Albin Kurtit me opozitën. Tutja i shprehur se Kosova me këtë situatën e ngërçit përsëri do t'i ketë zgjedhjet afër. Mehmeti tha se Kurti për të krijuar një koalicion i duhet dikush i dobët nga opozita dhe si zgjedhje për të e ka LDK-n, sepse me dikë si PDK-ja ai nuk mund ta bëj. Çdo njeri në politikë e çmon më shumë të dobtin, ky është rregull, dhe ai nuk e don të fortin, dhe me PDK nuk mundesh ta manipulosh sepse në krye ai nuk ka një lulush në krye, e Abdigjiku është në krye të saj, është shprehur Kimi. Mehmeti po ashtu theksoi se VV-ja me PDK-n nuk mund të bëjnë koalicion, sepse mundohet të jetë një person i cili krijoi Kosovën. Shpeshherë njerëzve të thonë jepu pushtet dhe e kupton kush është, mirëpo mos të harrojmë se historinë e vendit nuk mund ta bëjnë persona, të cilët janë në kryet aty, të cilët kanë luftuar për të, kanë histori për këtë vend, dhe këtë Kosovë kanë ndërtuar ata që kanë dashur një Kosovë të lirë, dhe Kurti dëshiron që të ketë një përmendore të madhe diku, është shprehur Mehmeti.